22 efektiv të policisë janë pezulluar nga detyra dhe janë në hetim nga prokuroria e Kuksit pasi akuzohen për përfshirje në vjedhjen e parave nga gjopat e vëna gjatë verës në rrugën e Kombit. Prokuroria ka caktuar për 6 prej tyre masën arrest me burg dhe për 4 të tjerë masën arrest shtëpie. Për 12 të tjerët ka vendosur masën detyrim paraqitje. Policët në fjalë kanë kishë përdorur qasje në sistemet dhe databazat në policinë e shtetit. Punonjësit e policisë në teren konstatonin shkeljen, administronin shumën monetare duke i dhënë drejtuesit të mjetit proces verbalin përkatës dhe në vijim nuk kryenin arkëtimet dhe nuk bënin pasqyrimet përkatëse në sistem, me qëllim përvetësimin në mënyrë të paligjshme të vlerave monetare nga gjobat administrative, në shumën prej 2.200.000 lekësh. 22 punonjës të policisë janë vënë në hetim për vjedhje duke e shpërdoruar detyrën dhe shpërdorim detyre. Pas disa muajsh hetime, u siguruan prova të mjaftueshme që tregojnë abuzimet e policëve rrugor, kryesisht në rastet e shkeljeve nga automjetet me targa të huaja.